Përfundimisht, ne jemi të ligë e ai është i gjallë. Kushtrimi i dhënë me 5 mars nga komandanti legendar Adem Jashari, bashkë me familjen e tij, ishte kushtrimi i mobilizimit të vajzave e djemve të UÇK-s, të cilët përgjatë 3 ditëve të betejës në Prekaz, në një përballje heroike me forcat e regjimit gjenocidal të Serbisë, fituan përjetësinë. Kjo epope e UÇK-s është epope e dinjitetit, e krenarisë dhe e lirisë sonë. Në ditë si këto, duhet të kujdesemi gjithherë që fëmijëve tanë e brezave që do i lëm pas, të flasim për fëmijët e Jasharajve dhe për të gjithë fëmijët që ranë në altarin e lirisë, si dhe për shembullin e të rimris e guximit që edha e gjithë familja Jashari e udhëhequr nga komandanti legendar. Po kështu jemi mirënjohës përjetësisht gjithë burrave e grave të UÇK-s, të cilët i dolën Zot Abdheut e ranë për lirinë e tij, duke u shëndruar në pjesën më të lavdishme të historisë sonë. Ata dëshmuan se përballë dhunës së skajshme, gjithmonë forcohet skajshmërisht ndjenja për lirinë. Përballë synimit për ta shfarosur apo dëbuar një popull të tërë, bëhet e pamposhtur bindja e tij për të jetuar i lirë. Komandanti legendar u ngrit, vuri në gatishmëri veten dhe familjen për të bërë pastaj emblem e përhershme e lirisë sonë. Ai është personifikim i heroizmit, i sakrificës, dy virtyte fisnike të cilat i garantojnë përjetësin e neve na garantuan lirin. Le të frymëzohemi nga shembulli i tij dhe i gjithë luftëtarve të UÇK-s, e le të përpiqemi të mëshirojmë këto virtyte në jetën tonë dhe për shtetin tonë.